Arsik Vyçyku, 22 vjeç, vi nga Elbasani, student në Fakultetin e Arteve Drejtimi Pikturë. Që në vogëlia kam nisur me vizatu, pak me pikturu, po si që dhjet në Shqipëri ja ka nisur kanalet italiane, ku vendosnin shumë filma vizatimor. Edhe unë bashkë me motrën time sfidonin njëri tjetrin, bashkë gjdo fundi episodi të filma vizatimor, ku shetë bënd të ma mirë. Edhe këshu ja ka nisur, aty familja kuptun që, okej, okay, djalion që ka për artë, edhe më drejtuan për të liceu artistiko në Ufri. Edhe aty ja kam nisur gjimnazin, ja marrë me skulpturë. Aty që në fakt dilemë, sepse duhet zgjidhja midis pikturës dhe skulpturës. Edhe pikturën e kisha prek më parë. Dhe kështu që skulptura ishte pak diçka e re për mu, dhe duhet, më ndjente të zemra që të vazhdoja skulpturën. Edhe i thash pikturës, okej, okay, pikturë, më prit 3 vite dhe do kthehem prapë. Edhe ja nisa skulpturën, dhe nuk i bi pishmanit, aty kam mësuar shumë gjëra. Ja, kemi mësuar me vizatu, kemi mësuar lëndën e gdendjes së drurit, po ashtu dhe me skulpturu çdo gjë që na kapte syri, vetëm me një balt me argjill. Fillimisht, për shembull, para se të hyja në liceun artistik, më shumë vinte nga ana prindërve. Mendonin se është art, nuk vlerësohet, ku do gjesh punë, jo këte, edhe në vinte pak në dyshim. Po se e njësa liceot edhe mu zhvillu dhe ma shumë pasioni, dashuria për atë që bëja. Edhe nuk u dërzova dhe e ndoqja si andër. Në fakt kam hulumtu për Fakultetin e Kosovës, edhe tarifat ishin zakonisht shumë të arsyeshme për shkollë, po ashtu kam pa që ishin shumë më të lirë në mënyrën artistike, më u shpreh. Ishte larg atyre traditave që jemi mësu në artë, realizëm e diçka, ti mundeshe me e gjithë vetëm kudo në Fakultetin e Arteve, sepse të kitin liri me punu. Edhe pak ishte fillimi vështirë, sepse shoqëria ishte ere, ishte pak vendiri, klima, nuk ishte njëjtë si në Elbasan. Edhe sa unë mbjetova pak me pikturën, sepse isha marrë 3 vite me skulpturë, edhe derisa unë mbjetova pak me ngjyra, me stilin, me gjitha. Kjo i ndryshon artistat nga njëri tjetri. Ndoshta, si që thash, teknika ose stili që ndjekin mund tjeti njëjtë, po çka ato trajtojnë, idenë ose konceptin, ajo i ndryshon artista nga njëri tjetëri. Numri i pikturave as vetë nuk e di, sa mund të kemë, jam bo goxha. Sepse që nga momenti ku ja kam nisur me pikturu, s'kam ditë me undalë. Zdi është vetë si dëshirë me punu. Në herë bie një gjumë natën, në herë dhe dhe me ndonë për pikturë, ose dhe delë gjumë i natën, ja njësë me pikturu, ose me skicu diçka, sepse s'do t'a humbësh, si dëshirë. Edhe në stilin që unë ndjek, në fakt e kam zbuluar në historinë e artit, sepse unë gjithë kam punu kështu me poteza edhe ekspresiv, edhe kemi qanë ndiku në lëndën në historisë, edhe bësh fjalë për impresionizmin. Edhe aty, kur pash artistat e impresionizmit asaj periude, thash, okej, okay, që kanë si mu, pikturo ka njëjtë, edhe okej, okay, unë puno kam stili impresionist. Që asaj kohë kam punu në këtë lloj stili, edhe deri sot veç e kam avancu ma shumë. I kam shtuar ndoshta ngjyra më të freskat, ndoshta pak më ekspresiv, dhe më mirë në i kam zënë portretën më mirë në karakter. Kjo, me këtë pikturë, kam fut vetën time në tre portrete, dhe në tre faza ku jam ndodhur. Jam ndodhur, si për shembull, në pikturën e Vermeerit, me vajzën e Perl, e cila ishte një vajzë shumë e fortë, dhe veç me shpresë ajo u mundu me mbajt veten.
edhe gjithmonë është ajo shpresa që ti thua, okay, ka shpresë, edhe mundohesh me vazhdu për para. Pastaj është pjesa e klithmes të Eduard Munch, ku vjen një moment veç do me vërtit, me thanë, okay, u mundëm, ose thanë, u lodha për gjithë shkaje, du me pushu. Edhe pastaj vjen pushimin, është qetësia që Jezusi e ka në pikturën e darkës së fundit. Edhe kjo është njeriu në tre faza. Piktura ku kam piktura mamën time është e preferuara ime, sepse mamën time e kam si një shoqe. Një shoqe si një mikesh, gjithmonë ndaj mendimet, flasim për çdo gjë, për çdo lloj teme, për çdo shqetësim, më jep këshilla. Edhe mama ime është pak kur e nisa këtë pikturën, është pak kërkon shumë nga mua, nga motra, edhe gjithmonë kur nisim një portret ose një pikturë siç nisa mama, kërkon thotë, "Po jo, boje pak më ajo kaq portokall tonën, jo pas kaq të ndezur." Po jam po kshu kam stilin. A thotë, "Po jo, boje." Po çfarë bëjmë thash që më ke rritur me ngrohtësi, prandaj. Edhe është kjo në fakt, në psikologji, në ambientin ku rritësh, vjen edhe ngjyrat, stili që ti përdor, vjen gradualisht. Edhe unë jam rritë në fakt në një ambient të ngrohtë në familje, edhe ndoshta edhe kjo është. Edhe ndihem mirë në ngjyrat e ngrohta. Siç po ju thosha, gjithmonë marr frymëzimin nga portretet që pikturoj, edhe mund të shihni që kam shumë portrete të realizuara. Ndoshta disa njerëz janë që më kanë dhënë diçka, një frymëzim ose një ndjenjë të caktuar, edhe i pikturoj, ose disa njerëz janë thjesht kalimtar të një farë kohe shumë të shkurtër, ose mund të jenë njerëz të cilët thjesht nuk janë më në jetën time. Edhe mënyra se si unë i trajtoj, nëse vini re, janë vini re nga drita. Nga drita që unë i përzjedh modelet dhe se si i kompozoj. Edhe nga ngjyrat e freskëta. Mundohem ta marr sa më freskë punimin me ngjyra.